Sektori për shpërbërjen e krimit të organizuar ka dorëzuar pati penale kundër ish drejtorit të Agjencisë për Punësim Vladko Poposki për shkak të ekzistimit të dyshimit për kryerjen e veprës penale, keqpërdorim të detyrës zyrtare dhe autorizimit. Poposki, si ushtrues detyre drejtori i Agjencisë për Punësim në Republikën e Maqedonisë, gjatë vitit 2016 në kundërshtim me ligjin për furnizime publike, pa u realizuar procedura ligjore, personin juridik nga Shkupi ka ofruar punë sanim të objektit. Në këtë mënyrë ka mundësuar që personi juridik në mënyrë të paligjshme të realizojë fitim 416.304 denar dhe për atë shumë ka dëmtuar buxhetin e Republikës së Maqedonisë. Gjithashtu i paraqituri në periudhën prej 28 dhjetor 2015 deri në 30 dhjetor 2016 në kundërshtim me rregulloren për shfrytëzim të automjeteve zyrtare, të cilat kanë qenë në pronësitë e agjencisë dhe pa miratimin e bordit drejtues, më datë 28 dhjetor 2015 kanë nënshkruar marrëveshje për bashkëpunim teknik me Ministrin për Punë dhe Politikë Sociale, gjatë zbatimit të programeve aktive dhe masave për punësim, thuhet në komunikatën e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Në bazë të kësaj marrëveshje, sipas Ministrisë së Punëve të Brendshme, Agjencia për Punësim ja ka dhënë Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale 4 vetura për përdorim, ndërsa për veturat e dhëna drejtori Vladko Poposki i ka dhënë edhe kartelat për mbushje me karburant në pompat të benzinës, me çrast e ka dëmtuar buxhetin e shtetit edhe për 427.817 denar.